Kupton? Është korrekt. Shiko, a dini çfarë ka? Ja, Gjoka nuk është visran, s'mund është me thonë ashtu. Po që tash të Gjoka fol. s'është visran. Po Ai po pikërisht. s'ka më u prioritet me ty. Gjaka po nëse thu tregon Gjoka, brenda Visran, brenda Visran, grupit, dal. brenda grupit. Ka dal. Nëse unë Zvicran, se shoh për të mollë. Nëse unë shqiptar, ja shoh për të mollë. Ha, Gjaka ka qenë Gjaka ka Ta foli, ta- qenë ta shumë përfundoi elastik, fjalinë ajo. ka lënë mundësi lojtarët me përzgjedh ku don me lujt, sepse e ka pa që mundet me lujt edhe për Zvicrën, edhe për Kosovën. Po, jo, Të më kujtosha? Pruf, shiko, në qoftë se e këshyrim nga prizmi i Granit Gjokës, unë besoj që nuk ka qenë një deklaratë e motër, tu e po që Gjoka gjithmonë është thirrë si patriot edhe është pjesë e do me thonë, e ko Kosovën edhe Shqipërinë si të pandashme, do me thonë, nuk e mohën prejardhjen edhe origjinën e familjes dhe tu e di çfarë familje edhe prejardhje ka. Prandaj, kjo, ama a ka mundësi vëlla në deri në fund më qit një pikë? Ha? Ai nuk është në rregull kështu. Kena Vazhdo pasur Lirida se debat është. Mos e merr vëmendjen kot, vazhdo, se debat është. Po, Mundë me ndëri po kushdo. debat, po ty Po mundë me ndëri, vazhdo vëllai Ali. Mos u viktimizo. Unë po pres, po pres, po dashtë me ta vazhdu ti pyetje ke, se na shoh Krye, hajde, mos e Po merr- ta përfundoj mos e një merr fjali. me- Krye. Merë me ato që po më thonë. Kështu që Gjoka realisht i ka ul lojtarët në këtë rast Abdullahun edhe Hajdorin, edhe unë po mendoj që është dasht me qenë pak më shumë diplomat edhe me dhonë një përgjigje jo direkte pa përmen emra, me kallzu cilësitë e rreth kombëtar së Zvicrës, por jo me thonë që këta edhe 3-4 vjet kishin mujt me lujt. A është ky treneri i Zvicrës? Që ky kallzon kush hyn e kush del, apo din. Hajdari i kallzoi Granitit, Hajdari shumë shpejt do të përfundoj në top 5 ekipet, në top liga, sa në top liga është. Ose në Bayern, ose në Barcelona, Real Madrid, qasi niveli është. Mbrojtësi më i mirë është në top 10 mbrojtësat më të mirë në botë. Dujna me qu, kenë Barcelona, Real, Asllani Ju- Barcelona, ju kanë Real garantoj Madrid, për kenë dujna me Hajdarin bo, që me është në çdo. top 10 lojtarët më mbrojtësat më të Është mirë. shumë i mirë, po jetë e qu shumë shpejt në Jo, Real Madrid, nuk jam të e qu Barcelona. se e kum përcjell, Edhe po trupi ka edhe shku unë dikun vetë jam të tjetër, edhe përcjell, unë e kum po- përcjell veç Hajdarin. Hajdari ka qenë Krejt kena dëshirë me po Barcelona Real, po qa shumë opi bujna që i Jo, që merë në Real Hajdari, po kush ti pruni që tu fitore ren? Pi qillit nuk pikën. po. Pi qytyne tre individ Po dhe s'do të me thonë që ai tash këtë meritojnë Barcelona Real. Ja, s'mundesh me thonë që këtë merita është me ty no. Qysh mundesh me thonë këtë merita për ty no? Kur e kini jam me Tre Ramonin, lojtarë janë gjysë e ekipit. Pa Ramonin i ke luajt tri lojë. Po, Tre keni- Qa ke bu lojtarë janë para E Ramonin? vërtetë që i kanë meritat, po s'muna me thonë, valla, Jo. kena me po, mrena një vitin Barcelona Real Madrid, çashtu. Kena mi po.